Akoma pa filluar me pun, Komisioni Anketues që duhet të shqyrtoj procesin e përgjimit të njohur në opinion si bombat e opozitës, lindën konfliktet e para mes kryetarit të këtij komisioni Petre Shilegov dhe antarit nga radhët e VMRO DPMNE-s Antonio Miloshovski. Shilegov dhe Miloshovski thyen shtizat rreth asaj se komisioni përgjegjësi do të konstatoj për aktorët e përfshirë në bisedat e përgjuara, apo për atë se si opozita ka ardhur deri tek përgjimet, të debatoj rreth përmbajtjes dhe materialeve të publikuara dhe të konstatoj përgjegjësi politike të aktorëve në bisedat e publikuara, deklaroi Petre Shilegov, kryetari i komisionit anketues. Komisioni nuk do të jetë organ hetues as prokurori publike, nuk do të jetë as gjykatë themelore e apelit apo gjykatë supreme. Komisioni do të ketë roli dhe detyrë që të konstatoj se si ka ardhur deri tek përgjimi, tha Antonio Miloshevski, antari komisionit. Ndërkohë, Talat Xhaferi nga Bashkimi Demokratik për Integrim thekson se cilito qoftë antar mund të pengoj punën e komisionit, por qëllimi i formimit të tij është që të zbardhet skandali i përgjimeve. Po që se ka tendencë dhe ka qëllim për të pengu puna e komisionit, hipotetikisht mundet të pengon kushdo qoftë prej antarve, të komisioni, pa mërë parasysh a ka shumicën, apo nuk ka shumicën njëni apo qëtëri subjekt. Esenca dhe qëllimi i themelimit të komisionit anketues është që ajt të kryin detyrën e vetë konform regulores dhe ligjeve që ekzistojnë, për të mund në mënyrë të drejt për zdrejt dhe të qartë të informon opinionin publik për këtë sferë dhe për këtë materje ka që të rëndësishme për qytetarë për Republikën e Maqedonisë. Sipas kryetarit të Lidhjes Demokratike Pavle Trajanov, që komisioni me sukses të përmbush misionin, duhet antarët të zhvishen nga petku partiak, derisa deputeti i Pavarur Zulfi Adili beson se komisioni me sukses do ta kryej punën vetëm me presion ndërkombëtar. Duhet besoj se ky komision do ta bën punën e vet, po më shumë besoj se ky komision dhe ta bëm punën e vetë më shumë me presion ndërkombëtar ashtu siç u arrit edhe marrëveshja e përgjinës. Komisioni që nesër duhet të filloj me punë dhe ka fundi janarit pritet të del me raportin e parë.